Përshëndetje, Sot po përgatisim akullore me banane në kusht të shtëpisë. Fillojmë. Së pari në tenxhere hedhim 1 litër qumësht. Pastaj tek qumështi, shtojmë sheqerin, 6 lugë të gjellës sheqer. Vazhdojmë e përzim, deri sa sheqeri të filloj të tritat. Tash vazhdojmë edhe prisim, deri sa qumshti të filloj me vlu. Pasi që qumshti ka fillu edhe po në këtë shpitsi, tash do e leni kështu që të vloj, deri sa qumshti të shteroj mirë, duhet të shteret dhe të jetë një mos e trash si duhet të duke qumshti, do të shikojmë videon nga dal nga dal për të kuptuar edhe recetën. Në fakt, ne po përgadisem qumshtin e kondenzuar, si që po e vëreni, dal nga dal qumshti ka filluar edhe është shterur, ka ngellur njësasi e vogël e qumshtet. Do të përzine kështu, më shpesh, kur qumshti pra është të shtirur njëftuëshëm. Kështu po e përzi edhe pak, pasi që do prez, që edhe pak qumshti të trashet. Si që po e shikoni, qumshti gati se është në përfundem, edhe pasi që edhe pak do të zihet, do t'a e largojna edhe do e la që të ftohet. Pasi që qumshtin e kemi larguar, si që pa e shikoni, ka ndryshuar edhe ngjyrën. Qumshti është pra në këtë sasi. Unë e la pak më të hollë, për shkak se kur përgadisim akullore, do e leni pak më hollë. Kështu si që pa e shikoni, do e leni që të ftohet, por kohë pas kohë, do të apërzieni me lukë. Tash është për e shikoni që veç ka fillu të troshe duke uftohur, të fitoja e të konsistencen e qumshti të kontensuar. Pra, vazhdojmë tash edhe e lakë shto që të uftohet të rësisht. Mundeni me përgadit dhe më herat. Tash në këtë enën në këtu, unë kam ngrirë banane. Bananët i kam prirë në peta të hola, edhe i kam lanë që të ngrihen. Dë banane, shtojmë një gotë të qajt qomsht. E ta shvashdojmë me mikser, që ta përzim bananët edhe qomshten. Pasi që janë të forta shumë, do t'i ndojmë kështu me thikë për t'i bërë në pjesë më të vogla dhe më letë të bëjmë edhe përzjerjen e bananave me qumshten. Sigurisht këtu do të shtoj edhe pak qumsht, pra edhe një gotë të qajit, edhe kështu pra dy gotat të qajit, ose pra përsesh 200 në 220 ml. Vashdojmë tash me blender, blendojmë kështu bananet, edhe ne në fakt po përgatisim edhe akullore në kusht e shtëpie, por që ju thëmë vërtejtë se do ju shion shumë nëse ju do e provoni. Tash bananet i kemi gati. Ajo që farë në duhet tani, është edhe për bërësi i tretë. Vashdojmë në një im pak më të madhe. Shtojmë, kërem, hopla, tampona ose krem për ëmbëlsira. Unë po për përdor krem Bravo për ëmbëlsira 500 ml. Vazdojmë kremën e rrohim mirë me mikser derisa të troshet mirë. Besoj që për 3 minuta 4 do jetë gati. E pas taj, pasi që të fitoj këtë të rashësi këtu që po e shikoni në video, vazhdojmë hedhim për bërësit e tjerë, edhe të gjithë do t'i bëjmë bashkë. Shtojmë tash, qumështin e kondenzuar, pra kjo është qumështi kondenzuar, edhe si që po e shikoni pra është të rashur mirë, vazhdojmë e rohim me mikser, pra që të përzihen mirë për bërësit, Shtojmë bananet të cilët e kemi rohur pak më herët. E përzim sërish me mikser, deri sa të bashkohen të gjithë përbërësit mirë dhe të formojmë një mas. Pra kjo është receta e akulores me banane. Një recetë që vërtet ja vlen të provohet, pasi që do të shion shumë. Vaçdojmë për 2 minuta, e rahim me mikser, dhe ju them se do përgatë disni akullore për gjithë shtëpin, pra për gjithë antarët e familjes, sepse do ketë besoj që shumë. Pra përsesh mund të dalë dikundi 1 kg e 300 akullore. Tash akulloren që e kemi përgatit e hedhim në këtë enën plastike këtu. E pastaj do e lëm që të ftohet mirë pra në frez në ngrirje. E pastaj do ta shikojm akulloren se si do të bëhet. Unë ju them se vërtej do shion shumë tash do e lëm në frez në ngrirje. Pasi që akulloria pra është ngrirë mjaftuashëm, edhe ne mundemi tash me e posë si duket. dhe tash si që mund të shikoni, këtu kemi përgadit akulloren me banane dhe vërtet është bërë shumë e mirë. Besoni që edhe shia nuk mungon as pak, mund t'i hedhë një pak banane, por kjo gjithmonë mund si pas dëshirë suaj edhe pak qokolad kokra, por edhe kjo si pas dëshirës, nëse i keni mund t'i hanë edhe diçka tjetër, uh, diçka që ju preferon më shumë, dhe ja, kjo ishte receta që unë kisha përgaditur për ju sot. Besoni që shia ka shumë dhe ju shion pa mas. shpresoj se këtë sezon të vejrës, do të jemi bashk edhe me shumë receta të tjera të mbërsirave të ftohta dhe pjeve të ftohta. Me recetat të tjera shiheme, deri videon e radhës mirë mbitëshe.